Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e Lunar Eclipse. Unë jam Eda dhe sot do të realizojmë një make-up Shën Valentini. Kështu që pa humbur kohë, le të fillojmë. Kam vendosur një foundation super të re, të cilën përmenda tek videoja ime çfarë mendoj për produktet e reja dhe nëse se keni parë e keni tek linku këtu. Dhe review-n e këtij foundationi do ta shikoni pak më vonë, vendosa të bëj diçka më të thjeshtë dhe që mund ta vendosni dhe vërtet mund ta ndiqni nëse si tutorial për ta rikrijuar këtë make-up për 14 shkurt ose për çfarëdo lloj dite që doni të dukeni pak romantike. Do ta lëm këtë diellin që të duket pak kështu si romantik, edhe do të përdor paletën time Sweet Talk. Nuk ja kam idenë çfarë do bëj të thënë të drejtën, sepse kisha bërë provë dhe kisha planifikuar diçka tjetër, por nuk e di, do shohim nëse e rikrijoj në Instagram apo një moment tjetër. Do të nisë ngjyrën Dream Maker dhe do ta vendos tek zona e tranzicionit. Ju pyeta në Instagram se çfarë ngjyre doni që të jetë make-upi, tek rozat apo tek ngjyrat natyrale dhe shumë nga ju thatë roz, kështu që unë do t'i përmbajm rozës për t'a bëj pak më wearable, pra që të mund t'a rikrijoni si që thash. Do të marrë ngjyrën Mido, është një ngjyrë pjeshke, e ngrohtë, më shumë tek portokallia se sa tek roza. Edhe do t'a vendos tek cepi i syrit, duke e përhapur. Duke marrë një ngjyrë të hapur për të spardhur pjesën nga vetulla tek ngjyra e shadow, do ta vendos këtu edhe do të ndihmoj pak për përhapjen. Dua që të jetë sa më e butë të gjithë tranzicioni. E di që jemi mësuar të shohim në internet, në Instagram, luke fantastike edhe të mirë vënduara, me precizion, të punuara aq bukur, po të letë të themi të vërtetën, shumë nga ne nuk kanë asë një rast se ku ti vendosin dhe ku ti rikryojnë ato luke make-upi. Kështu që mendova që për këtë lukun kryesor të bëja diçka që mund ta riprodhoni edhe ju. Do të marrë këtë ngjyrën kafe, është një kafe e ngrohtë, edhe do të definojmë si të me to për të mos e bërë të gjithë të kuqe, do të bëjmë pak definim me kafe. Me ngjyrën pjeshkë që përdorëm, do të difuzojmë pak kafen edhe do të kalojmë pak. Nëse aplikuat më shumë se duhet, merrni ngjyrën e bardhë edhe difuzojeni. Mund ta vendosni edhe sipër ngjyrës që aplikuat që të përhapet. Do të bëj një katkriz të vogël dhe do të prek me korektor dyja anët. Me një furçë detaje shumë të vogël do të bëj prerjen. Nga paleta e ime Zodiac do të marr ngjyrën The Leo, që është Luani. Është një ngjyrë gold shumë e ngrohtë, shumë pjeshk, mendoj që do të shkoj shumë mirë me pjesën tjetër. Edhe pse është shimmer, do të marr një furçë ngjeshëse, për shkak se kemi bërë një kriz edhe na duhet një pak precizion. Për të definuar edhe më pak syrin, mora këtë ngjyrën kafe dhe po e vendos edhe më afër qerpikëve dhe po e sfumoj. Me eyeshadow pothuajse mbaruam, do të vendos vetullat, do të luaj qerpikët, do të vendos pak lapsëzi dhe do shihemi në një sekondë. Do të marr pak ngjyrë kafe edhe do të aplikoj shumë afër me lapsin e zi në mënyrë që më dali shumë vi e mpret. Vendosa të vendos, një parë qërpik false dhe do të përdor Bright nga Regana Beauty. Luxury lashes, thot këto.
unë që mendoja që po filmoja. Kam filluar ta humbi çik me këto video. Ju tregova që përdora blushin Mono Rouge të Rival de Young, është kjo ngjyra këtu me këtë furçën gigante që shikoni, e kam vendosur në gjithë fytyrën, bëra këtë lëvizje kështu. Tani po filmoj apo jo? Po filmoj. Dhe për highlighter po përdorja The Fire Crystal, jo më fal, Lightning Dust, kjo tjetër është Fire Crystal, e Fenty Beauty. Është një highlighter shumë delikat, po thoja, pak reflektiv, edhe do të e që është perfekt në një make-up të tillë, i cili është qik glam, edhe varet dhe se ku do shkoni. Ka i gjelë që po këndoj? Dhe thjeshtë nuk doja t'isha... Jep. Thjeshtë nuk doja t'isha fare pa highlighter, edhe do të pak të buza. Do të përdor glossin Fenty Beauty Fussy, është glossi imi preferuar, i cili shkon me çdo gjë. Ka një aromë aq të mirë, e cila sjell ato kujtime të bukura kur e mora për herë të parë, domethënë këtë edhe ato gjatë produktet e tjera, që i kam ndarë me ju në video. Okej, mendoj se kjo është the look. Ky është make-upi që kryova për Shën Valentin. Si të shikoni, është inspiruar nga Perëndimi i Diellit, edhe pak glam me këto qërpikë dramatik që nuk keni nevojë për asgjë tjetër në fytyrë dhe dukeni wow. Kam marrë këtu me vete edhe arushët e mi të Shën Valentinit. Uroj t'ju ketë pëlqyer kjo video, bëjni like, bëni subscribe kanalit, sepse duaj që dhe ju t'jeni pjesë e Lunar Eclipse. Dhe mos haroni, komentoni për shqipjet tuaja, apo çfarë do lloj gjëje që doni të komentoni tek komentet poshtë. Dhe do shihemi në videon tjetër.